Ndërkohë shohim se si është situata në zonat e tjera të vendit. Do të lidhemi tani me Renato Tafani, gazetarin tonë në Elbasan, për të parë se si është situata atje. Renato, mirëmëngjes. Si paraqitet situata sot në Elbasan? Mirëmëngjes nga Elbasani dhe për sa i përket këtij qarku është krejtësisht e kundërt situata nga ajo e Shkodrës, pasi në qarkun ton nuk raportohen të kenë probleme, rreshtet e shirave kanë vijuar edhe përgjatë orëve të natës, madje edhe në këto orë të para të mëngjesit, moti është gjithashtu me rreshtet e shiut, por që kanë një intensitet të ulët duke mos arritur të shkaktojnë kështu probleme. Nuk raportohen për bllokime rrugësh apo për mbytje në asnjë vend të qarkut të Elbasanit. Madje edhe në ato rrugë në të cilat gjatë ditës djeshme ka patur probleme me rreshtje të dherave, në gjatë ditës së sotme situata është kthyer krejtësisht normalitetit, pasi nuk ka patur më prezencë të inerteve në rrugë. Gjithashtu edhe ato probleme të cilat janë evidentuar në disa prej bashkive të qarku, si në Belesh dhe në Cerrik, për sa i përket problemeve me energjinë elektrike, ato janë riparuar gjatë ditës së djeshme dhe të paktën nga komunikimi i fundit që kemi patur me përfaqësues të lokal, pra nuk ka zona të cilat të kenë vështirësi dhe probleme me furnizimin e energjisë elektrike edhe në qarkun e Elbasanit. Siç edhe theksova, pra rreshtjet në këtë qark kanë qenë me intensitet të ulët duke mos arritur të shkaktojnë kështu problematika. Pasi në këtë qark problem është faktik është situata kur rreshtjet janë me intensitet të lartë dhe kemi edhe në këtë qark disa pika dhe disa zona të cilat në situata kur këto rreshtje janë me intensitet të dëndur përballen me problematika, por që fatmirësisht deri në këto momente nuk raportohet të ketë problematika dhe përfaqësuesi i shtabit të emergjencave, qoftë ato të pranë bashkisë, po qoftë ato të prefekturës, pretendojnë se situatën e kanë në kontroll. Renato, po? Si janë temperaturat sot në Elbasan? Ka rënje të temperaturash? Do të ndalesha në këtë pikë, pasi realisht mëngjesi sotëm e gjen në Elbasan me temperatura më të ulta, reflektohet edhe tek qytetarët të cilët i shikojmë të veshur më trashë të mbërthyer sot, sigurisht që janë edhe, është edhe koha e atill për të qenë edhe këto temperatura, ndoshta vera e këtij viti zgjati diçka më shumë se që jemi mësuar, por tani do të na duhet të përballim edhe me këto temperatura që kanë ardhur duke ulur dhe mëngjesin e sotëm po shënojnë edhe ditën e parë ndoshta me këtë nivel të ulët të temperaturave edhe për këtë vit. E vetme problematik, nëse do të mund ta quanim të këtill, për këtë sa i përket qarkut të Elbasanit do të theksonim vetëm rëndesë të qarkullimit rrugor në disa zona, veçanërisht në rrugët qendrore të qytetit Elbasanit, ku për shkak të kushteve klimaterike pjesa më e madhe e njerëzve janë të detyruar të përdorin automjetet dhe kjo sjell edhe shtimin e mjeteve që lëvizin në këto rrugë dhe realisht në disa prej zonave qendrore të qytetit paraqitet edhe me disa rëndesa të qarkullimit rrugor. Por që në kushte të tilla atmosferike besoj që janë edhe normale. Mirë, Renato, të falenderoj.